pour les députés français. Mendoni se situata aktuale politike në Shqipëri, ku kemi opozitën që ka dalë nga parlamenti, e vështirëson objektivin për hapjen e negociatave? Est-ce que vous pensez en fait que le fait que l'opposition a laissé le Parlement donc en rejetant les mandats rend encore plus difficile en fait l'ouverture des négociations pour être membre de l'Union européenne? Nous avons, durant ce passage à Tirana, nous avons des contacts avec à la fois la majorité et l'opposition et c'est bien normal. E në fakt gjatë takimeve tona në Shqipëri kemi patur takime edhe me qeverinë, pra edhe me opozitën, sigurisht që është më së normale. Nous avons l'occasion de comprendre les positions des deux partis. Ne sigurisht e kuptojmë qëndrimin e secilës parti. Aujourd'hui, nous ne souhaitons pas intervenir dans le débat interne albanais. Për momentin nuk duam të ndërhyjmë në debatin e brendshëm shqiptar. Mais le message politique que nous avons, c'est que, je dirais, pour pouvoir avoir le plus possible de sérénité dans les prises de décision sur l'élargissement, Unë mendoj që për të patur sa më shumë pra sinqeritet në vendimarrjen këtu në Shqipëri, qetësisht, më fal. Voilà, nous avons besoin, je dirais, naturellement d'un consensus de l'opinion publique, et c'est le cas en Albanie. Duhet një konsensus nga ana e publikut. Nous avons aussi besoin d'une clarté dans la façon dont l'Albanie gère ses relations avec les voisins. Sigurisht duhet kemi pra edhe një lloj sqarimi se si Shqipëria trajton marrëdhëniet me vendet fqinje. Nous avons besoin aussi de bien comprendre les efforts de l'Albanie en matière de réforme, et de ce point de vue, la réforme de la justice nous semble assez exemplaire. Dhe ne duhet sigurisht të kemi parasysh edhe përpjekjet që bën qeveria shqiptare, pra që bën Shqipëria për reforma dhe sidomos në reformën e drejtësisë e cila është ekzemplare. Et enfin, nous avons besoin d'avoir des institutions qui fonctionnent. Edhe sigurisht kemi nevojë për institucione që funksionojnë. Et je fais confiance à l'esprit national des Albanais pour trouver les solutions entre eux. Dhe unë sigurisht që kam besim tek shqiptarët që do të gjejnë zgjidhje për këtë. Në këto kushte që është Shqipëria, a është Franca gati të thotë po në qershor? Dans ces conditions qui se trouve l'Albanie, est-ce que la France est prête de dire oui? La question n'est pas est-ce qu'elle est prête de dire oui, c'est quand est-ce que la réponse sera donnée pour vous, je crois. Parce que Nuk mendoj se përgjigjja është kur Franca do të thotë po kur do të jetë gati Franca për të shprehur pra. Le fait que la France souhaite que l'Albanie rejoigne l'Union européenne n'est pas une nouveauté, ça a été dit par beaucoup de ministres avant nous-mêmes. Se kur Franca do të jetë gatshme për të thënë se kur Shqipëria do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian apo antare e Bashkimit Evropian, nuk është një risi në fakt. Mais il y a un point très important, c'est qu'aujourd'hui l'élargissement pourrait être utilisé par les nationalistes pendant la campagne des élections européennes pour faire peur aux citoyens. Po se zgjerimi pra mund të ishte edhe diçka për të friksuar pa qytetarët për zgjerimin e Bashkimit Evropian, edhe kjo mund të ndikonte. Donc notre effort, et c'est l'esprit de la lettre du président de la République Emmanuel Macron à tous les Européens, notre effort, përpjekja jon është pikërisht letra e presidentit francez Emmanuel Macron, c'est de permettre que des élections européennes sortent un nouveau Parlement, une nouvelle Commission, un nouveau Conseil qui puisse prendre les bonnes décisions sur l'élargissement. Në mënyrë pra kjo letër që do të thotë ky zgjedhjet europiane të kemi një komision të ri, një parlament të ri nga këto zgjedhje europiane dhe një këshill të ri gjithashtu. Avec une majorité progressiste en Europe. Me një shumicë progresiste në Europë. Parce que nous savons que si nous avons une majorité nationaliste en Europe, l'élargissement sera beaucoup plus difficile. Sepse po të kemi një majorancë shumicë progresiste, atëherë do të kemi më shumë të përvështirësi në Europë. Shumicë të ekstremit të djathtë. Shumicë ekstremit të djathtë, atëherë do kemi më shumë probleme në Europë. Nous sommes venus, Liliana Tanguy et moi-même, Jacques Maire, représentant à la fois le Parlement, mais aussi la majorité du président de la République, faire une visite d'amitié à l'Albanie. Pra zonja Lilian Tanguy edhe unë Jacques Maire kemi ardhur për të përfaqësuar Parlamentin francez dhe në emër të presidentit këtu në Shqipëri. Comme vous le savez, nous sommes en pleines élections, en pleine campagne des élections européennes. Donc nous avons évidemment fait un point sur la situation en Europe. Ne jemi në prag të fushatës elektorale evropiane dhe kemi ardhur pikërisht në Shqipëri për të diskutuar për këtë çështje. Nous avons aussi fait un point sur la situation en Albanie elle-même, le point sur les réformes, le point sur les projets et la situation politique. Kemi ardhur gjithashtu për të diskutuar dhe për situatën politike në Shqipëri dhe për situatën e përgjithësisë në Shqipëri. C'est très important d'avoir des échanges directs, approfondis, alors qu'effectivement, des discussions vont avoir lieu après les élections sur les perspectives d'élargissement. Sigurisht që është shumë e rëndësishme të kemi diskutime nga afër për të diskutuar pikat një për një, por gjithashtu do të kemi diskutime edhe më të tjera, më të thella mbas zgjedhjeve evropiane.
Mais au-delà, nous sommes venus aussi avec le message que, indépendamment des questions d'élargissement et avant que l'Albanie soit membre de l'Union, ce qui prendra quand même du temps, il est important aujourd'hui de renforcer nos relations entre l'Albanie et la France. Ne kemi ardhur gjithashtu për të diskutuar jo vetëm thjesht përpara domethënë zgjerimit të Bashkimit Evropian apo kur Shqipëria të bëhet antar i Bashkimit Evropian, por gjithashtu për të përforcuar bashkëpunimin tonë ndërmjet Francës dhe Shqipërisë. Je voudrais remercier le président pour son accueil chaleureux. Do të falenderoj zotin Balla pra për pritjen e tij shumë të ngrohtë. Le sens de notre visite, c'est comme vient de le dire le vice-président de la Commission des Affaires étrangères de l'Assemblée nationale, dont je fais partie également, c'est véritablement d'améliorer notre coopération. Qëllimi i vizitës tonë, siç e tha dhe kolegu im pra, është pikërisht të përmirësojmë, të forcojmë edhe më shumë bashkëpunimin tonë ndërmjet Francës dhe Shqipërisë, notamment sur le plan économique, comme vous venez de le souligner, dans le domaine du tourisme, mais aussi dans le domaine du bâtiment et également de l'énergie. Për të përmirësuar dhe për të forcuar bashkëpunimin tonë në fushat të ndryshme, siç është ajo e turizmit, në fushën e ndërtimit apo edhe në fusha të tjera. Le transport également Edhe në et transport l'assainissement. gjithashtu. Ce sont des domaines dans lesquels nos compagnies françaises ont de réelles compétences et une expertise. Duam të forcojmë të bashkëpunim sepse kompanitë tona franceze kanë një eksperiencë, janë shumë të specializuar në këto fusha. C'est la raison pour laquelle la France souhaite soutenir le développement de ces secteurs à travers l'Agence française de développement. Prandaj pikërisht dhe Franca do të zhvillojë këto sektore dhe në Shqipëri nëpërmjet agjencisë së zhvillimit që kemi ne në Francë. Et je pense aussi qu'il faut intensifier la coopération sur le plan universitaire. Mendoj që duhen intensifikuar marrëdhëniet edhe në planin universitar, car il est tout à fait souhaitable que l'Albanie continue à développer la pratique de la langue française. sepse ne duam gjithashtu që Shqipëria të vazhdojë ta praktikojë gjuhën frange, pra të mësohet kjo gjuhë sa më shumë në Shqipëri. Nous étions hier à l'Alliance française. Ne vizituam dje Aleancën franceze Et j'étais vraiment très impressionnée par la qualité des enseignements. dhe unë u impresionova shumë në fakt nga cilësia e mësimdhënies atje. Et c'est de bon augure pour que le français devienne première langue en Albanie. Në fakt, do nga është një augur i mirë që pikërisht frëngjishtja ishte gjuhë e parë e huaj e mësuar në Shqipëri. Faleminderit. Zoti Balla, do të pranoni të merrni mandatet që do të lihen nga ana e opozitës në parlament? Në lista? Më lini që të përcjell miq francez se kemi ditë dhe kohë për të shprehur për këtë çështje së bashku. Faleminderit.